Përgjigje dhënë nga kryeministri i vendit Edi Rama për shkatrimin e armëve kimike të Sirisë në vendin tonë ka qenë përgjigje e duhur për shqiptarët. Ky ka qenë komenti ministrit të mirëqenies sociale dhe rinisë Erjon Veliaj, i cili tha se vendimi i qeverisë shqiptare kurse si nuk do të cënoj marrëdhëniet e mëtejshme me Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mjafton shkosh reagimin e publikut për vendimin e kryeministrit dhe reagimin e Shtetit Bashkuar për vendimin e kryeministrit për të kuptuar që të gjithë palët pranuan që qeveria mori një vendim që meritonte respekt. Nuk më rezulton që ndodhi kështu për një palë tjetër, asë mënyrën se si populli trajtoi kur kidnapuan protestën, asë mënyrën se si aleatët tani trajtuan për mënyrën jashtëzakonisht jo etike të trajtimit të këtyre bisedimeve. Kështu që për sa i përket qeverisë shqiptare, ishte vendimi i drejtë. Duke marrë shkas edhe nga debati dhe protestat e shoqërisë civile për armët kimike, ministri Veliaj apeloi për pastrimin e Shqipërisë, veçanërisht atyre zonave turistike ku dhe ndotja nga mbetjet urbane është edhe më e lartë. Kemi 101 shqiptar, të cilët dalin pavarësisht bindjeve tyre, por sensibilizuar nga ky debat i ditëve të fundit, i kthejnë fjalët në vepra duke u angazhuar në fushat të jashtëzakonshme pastrimi, që është në fakt shërbimi më i mirë që mund t'i bëjmë imazhit Shqipërisë. Vetë ministri Erjon Veliaj do të zhvendoset në qytetin e Gjirokastrës për t'u bashkangjitur aksionit të shoqërisë civile, ndërkohë për depozitimin dhe grumbullimin e mbetjeve urbane, ministri tha se kjo do të realizohet në landfillet ekzistuese të bashkive dhe komunave në vend. Ne do të përdorim të njëjtat landfillet që përdorin dhe që janë zhvitarizuar në Shqipëri, që përdorin bashkit edhe komunat e Shqipërisë.